Ekipi Inspektoratit Sanitar dhe Shëndetësor këtë fundjavë pa paralajmërim gjatë natës e ka vizituar klinikën në Shtip. Para tre javëve, televizioni 21 informoi për kushtet e mjerueshme në këtë spital, ndërsa ekipi inspektimit u bind për këtë. Sipas informatave janë kryer kontrole në departamentin e ortopedisë, kirurgjisë në departamentin e sëmundjeve të syve dhe të veshkëve dhe në departamentin e sëmundjeve infektive dhe të neurologjisë. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari vërtetoi se u konstatuan kushte të këqija higjienike dhe lëshime në punë, por siç tha ai, raporti ende nuk është bërë. Ai paralajmëroi dënime për të gjithë drejtorët, të cilët i kanë menaxhuar klinikat e tyre në mënyrë të keqe. Së shtipe iskreno ne ubavo vima najdeni se odredeni raboti koji što ne smeja da ima vo bolnici, tako da ne bi sakal oficijalnite dokumenti da ga vidam. Ova je samo što mi je kažano usno preko telefon, tako da pričekame nekoliko dana. Pacientët të cilat ishin para spitalit për terapi fizikale në Shtip, dëshmojnë për kushtet e mjerueshme me të cilat balafaqohen. Banjeta e katastrofë. Se ushte e državno, mislim i za to je takva banjeta. Ako je privatno, mislim mnogo podobro će biti tu uslovicu za banjanje, za se terav. Evo, svega na polovin banjanja od nemame topla voda. Nemaše da se isplaveme, što se vika, da se istuširame. Vrati neobeleno, jufki ozgore pađat. Koga je ladna pa nema topla, bazen to ne men nad vodata, stalno gadna vodata. Përveç dëshmive të pacientve në incizimet të cilët i siguroi televizioni 21, shihen pllaka sanitare të thyera, murre të qara, vaska të prishura, ndërsa dyshemia ishte e nxirë nga papastërtia. Ndryshe para disa ditëve, ekipi inspektimit pa paralajmërim ka vizituar disa departamente të klinikës Nëna Teresë, ku janë hasur kushtet të këqija higjienike dhe mos respektimi etikës profesionale nga ana e punëtorëve shëndetësor. Ministri Taravari deklaroi se në javën e ardhshme do t'i publikoj të gjitha raportet nga inspektimet e kryera në për klinika.